Në qoftë se dikujt është si ti mendon pozitivisht. Ornela, mund të them diçka sepse thashë një herë. Jo çdo gjë, jo çdo gjë është karma dhe kjo është ajo të cilën unë mendoj që njerëzit duhet Pra është drejtësi hyjnore? Pra domethënë jo, do të thotë që në qoftë se ti je një njeri i cili aksidentalisht ty të ka ndodhur një fatkeqësi apo një aksident, po, s'do me thënë që është jo karma. Domosdoshmërisht ka lidhje me karmën. Është thjesht një aksident në jetë. Karma ka të bëjë me atë që thashë në fillim, pra është diçka. O pastor, të lutem tani, po çfarë po thua? Tani njeriu bën mirë dhe gjen keq. Kjo është karma. Ndodh. Si ndodh? Ndodh. Po kjo është karma. Ndodh. Po kjo nuk ka të bëjë me karmën. Po me kë ka të bëjë? Jo, sepse karma ka. Ti bën mirë, sillesh mirë, gjen keq pastaj. Jo, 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 kuptimi i fjalës karma, dëgjo. Ose edhe të tjerë, që ti Ornela, po edhe një jetë. Ornela, Ornela. Të do ti ke plot raste ku thua, "Ore ç'i kam bërë Zotit?" Ornel, në fjala, shiko, fjala karma ka të bëjë me Ndonjëherë edhe Zoti të sprovon në disa gjëra që Ajo është, ja pse në karmë hyn mendimi, ajo është karma ka të bëjë me të keqen që bën njeriu, jo me të mirën që bën njeriu. Pra do të thotë karma Jo, karma edhe me të mirën lidhet. Jo, jo, s'ka të bëjë fare. Po, po, dhe me të mirën Po për çfarë? Sepse të mirat që të bën jetë, A thamë prandaj them janë energji. Nuk është, jo, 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 po njësoj, nuk është, nuk ka lidhje me karmën. Karma ka të bëjë vetëm me të keqen që bën njeriu. Kjo është karma. Pra, domethënë, ti je njeri që ke bërë diçka të keqe dhe ajo e keqe ty do të të ndjek hap pas hapit. Pra, do të thotë që ti, kjo është karma. Disa koncepte filozofike dhe sociale merren nga religjionet dhe përdoren në një farë mënyre edhe në këto Jo, kjo është kuptimi që është në kuptimin e besimeve hindue dhe budiste. Tani, kemi prova shkencore për ekzistencën e karmës apo thjesht Absolutisht po. një besimi të cilën ne do ta besojmë, do ta pranojmë. Ai është koncept filozofik dhe Ke prova shkencore në jetë? Jo, me shkencore, nuk merrem me shkencë. Jo, po fakte, domethënë Kam prova njerëzore, ka njerëz që më kanë lënduar shumë ose në një moment të vështirë më kanë bërë keq, jam mërzitur, edhe universi ka vepruar ndoshta dhe më shpejt se Universi si vepron, si se ky s'e kuptoj domethënë. Energji, po ja ashtu si s'kuptoj atë që energji se është një gjë, domethënë. Unë Me radhë jo, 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 të lutem, në qoftë se unë jo, jo, në qoftë se unë kam këtë këtu dhe ti thua është energji, Po energji. Kjo energji do të thotë që unë ta marr ta hedh turinjve ty, ka një ka një person që e bën këtë gjë. Ore energjia është veprim. Po pra, veprimi, veprimi ka, veprimi ka një shishe që është bërë. Po pra, veprimi ka një person, ka një se nuk mund të ndodhin kështu energji, po prandaj. Po si thua ti kur ke njerëz me energji të keqe dhe me energji. Atëherë do të thotë. Energjia ke fjalën që të kuptosh. Pra do të thotë kush e lëviz energjitë? Po si jemi këtu pa te neve jemi. Fryma po flasim këtu. Jo sepse hidrocentrali, unë jam jo, energjinë e ujit mua. Jo, mua më kanë ftojnë për njerëz. Jo, mua më kanë ftuar si pastor, nuk më kanë ftuar në panel për me nejt. Po ne të shikojmë si burrë. Po pra, jo, jo, ti po flet deri tani se ne po s'flet. Burrë është ai mashallah. Jo, po të kish ardhur me frakun e Jo, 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 nuk jam për.